يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Thuaj, kjo është rruga ime, e dhënë në fakte të qarta, e që unë thëras të Allah, unë dhe ai që vjen pas meje, lartë të metave është Allahu, e unë nuk jam nga idhujtarët. وانشر الخير والعظيم من يحب الخير للناس العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allahun e falenderojna që na ka bënë nasip me u taku në këtë qytet madh muslimanëve, i cili ka emrin Gostivar. Inshallah Allahu azza wa jalla na bën nasip që me u taku me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në Jannatul Firdaus, me shoqërinë më të mirë, shokët e tina të zgjedhur, dalluar me shahidat, me sinqertit dhe me ata të cilët Allahu azza wa jalla ka përgatitur për na xhenet atje. Duke pas parasysh se në shoqërinë tonë kemi shumë probleme të mëdha në lidhje me martesën, lidhje me kurorëzimin edhe me shkurorëzimin, sonte unë ku mendos me fol pak më tepër lidhje me martesën, se çu duhet muslimani me usil do thot me shoqën e vet, edhe duke pas parasysh se krejt jeni të ri, edhe çata që kanë martuar shpejt do thot duhet me u ballafaqu me këtë problem, ndërsa çata që kanë martuar me ditë do thot se çish me i te kalu disa probleme, disa sfida të cilat paraqitet në jetë, inshallah pra derisi i sodit ka më thonë do thot puna e martesës edhe puna e shkurorëzimit. Mas për herë pra, para se me fillu këtë ders, du me shpjegu një rregull të cilën në rregull shpesher na musliman po e harrojna. Cila është ajo rregull? Ajo rregull është se çdo gjë që ekziston në sipërfaqen e tokës e ka metodën e vet se çish punon. Ose çdo gjë që është në sipërfaqen e tokës e ka metodën e vet çish punon. Edhe nëse punohet që ashtu që është e projektume, që ajo ka me hecë për para. Po nëse ajo punon që ashtu që nuk është e projektume, atëherë do thotë që ajo prishet apo nuk shkon për para. Për atë arsye pra edhe njeriu sikur krijesë që Allahu azza wa jalla ka krijuar, ja ka quajtur një citat, i cili citat e ka emrin Kur'an. E nëse muslimani ose njeriu punon sipas atina citapit, jeta e tij shkon mirë. Po nëse muslimani nuk shkon sipas atina citapit, atëherë do thotë jeta e tij nuk ka tamam edhe nuk shkon mirë. Për këtë çështje pra, ne si musliman duhet me i kuptuar disa gjëra të cilat janë, se nuk është islam vetëm me thonë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, edhe me fal namazin, edhe me agjinu muajin e Ramazanit, edhe me dhënë zakatin dhe me shku në hax. Këto janë shtyllat e islamit. Por islami është ala ma xhan. Islami do të thotë fillon pikur qohesh prej gjumit, e tek te jetë sa të bish apet në gjum. E në kohën kur je në gjum, atëherë Allahu azza wa jalla ta ka ngrit lapsin, nuk shkruan, do thotë gjunohen nëse kanë ndonjë çfarë gabimi. Ama kur të flesh, shkruhet sevape. Se çaj i cili bjen me flet me bismillah, edhe me doftë mira, të cilat ne ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë gjumën e vetë ka ibadet. Po çaj i cili do thotë nuk flen këtë mënyrë, do thotë normal që Allahu azza wa jalla din punët e tij. Por në jetën tonë kemi edhe shumë elemente tjera për të cilat Allahu azza wa jalla na ka kallëzuar se çish duhet me quë jetën, e padyshim një prej atyre elementeve është jeta familjare, të
të cilën na e jetojna. Edhe secili prej neve do thotë ka një familje, ka një bab, ka një non, ose është një burr, ose do të më konë përgjes për dani kam, ose është gruje, ose është nuse e dikujna, do thotë këtë jetë, të cilën do thotë na e kena dhe jetojna, edhe për këta Allahu Azza wa Jall na ka prua gjykime, na ka prua do thotë vendime, na ka prua ajete, na ka prua hadithe, e nëse i praktikojnë ato ajete, nëse praktikojnë ato hadithe, normal që jeta jonë ka më shku përpara. A nëse nuk i praktikojnë, atëherë normal që ne kena me pasën probleme. A kemi qartë. Do thotë, çka nuk është musliman, që ai njeri i cili e fal namazin e kur vjen puna me i kry obligimet familjare, atëherë i kryen sipas mendes vet. Nuk i kryen ashtu siç i ka thënë Allahu, por i kryen çish ja merr mendja. Ki do thotë nuk ka musliman. Po musliman kush është musliman? Musliman është çaj i cili ju mbështetet apo ju nënshtrohet fjalës së Allahut Azza wa Jall, prite Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, e tek te agjen fund, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. Do thot, pin fillim të Kuranit, tek tetin fund të Kuranit, çka ka do thot mes çetin e tudi fletave, çai i cili praktikon çka ajete, edhe ju nënshtrohet çetin e rregullave, që ti na e thona çikri me barëqollat kohë që ti kokë musliman. Ama përderisa më falet, shahadetin e thot, zakatin e jep, ama kur deri puna me i kry disa probleme të jetës vet, e po vallahi ndan ta këshillon e çish thot tradita këtu në Gostivar ose nan shkup nuk e kena traditë çish thot se vallahi të na është marrë ç'kjo punë ose ç'kjo punë do të më bëse mos ma merr menja çish thot ose ta këshillish ka thot ligji Maqedonisë për këtë punë, a mbien më mirë as mbien më mirë, çike nuk i ka kuptuar meselet mirë. E hala ma keq është çaj njeri i cili kur ka probleme familjare, edhe ato problemet familjare vjen tani kush për vllaznive musliman, i ka thënë se Allahu Azza wa Jall ka thënë çështo se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë çështo. Edhe ai musliman fund vjen, vallahi thot mua nuk po mbegeniset kjo punë, po unë kam migrë çashtu që di. Unë vetë pse për ato thjesht se ligji te na jep më mirë se ç'i shpjef shariati. Ç'ki njeri i cili që do punë, çështu i çon, i duhet me ditë atë se Allahu Azza wa Jall thot: "Wa man lam yahkum bima anzala Allah." Çai i cili gjykimin e tij nuk e vjen çashtu qysh Allahu është razi, fa ulaika humul kafirun, që do të thotë kanë dalë prej kullosekit dinit islam, janë do të thotë si kafirë. Ose ajeti tjetër në të cilin Allahu Azza wa Jalla ka urdhëruar ka thonë: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila." Thot me konë se vini në një çështje, edhe përçaheni për çatë çështje, nuk dini se ç'ish me bë, këtë punë te kush duhet me kthi, këtë punë duhet me kthi te Allahi, edhe te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thot në jetën tonë familjare, me konë se keni probleme, edhe nuk dini se ç'ish me ballafaqu ose me te kalu, do thot ato probleme. Selam. Wa aleikum salam. Ç'ish do të thot me te kalu? Thot fa in tanaza'tum fi shay, me konë se vini të do një problem, të do një çështje që nuk dini me zgjedhën, atë çështje te kush do të më kthi? Do të më kthi te Allahi. Edhe do të më kthi te kush? Te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse in kuntum tu'minuna billah. Çata që i zojnë besë Allahit. Çata që i zojnë besë Allahit, punët e tyre i kthejnë te libri i tina, edhe te udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa çata që nuk i zojnë besë Allahit, çdo është dallimi mes besimtarëve dhe jo besimtarëve, ato punët e veta i kthejnë te menja e vet, ose te tradita e vet, ose te psikologjia e vet, ose te sociologjia e tyre, e ku e diun me radhë do të çka kanë ato, me çfarë ligji, me çfarë gjona, me çfarë sende do të mirë. Çdo dallimi, in kuntum tu'minuna billah, me konë se jeni prej atyre që i zeni besë Allahit, edhe me konë që jeni prej atyre që besoni edhe e dini se një ditë keni me dalë përpara Allahut Azza wa Jall, e zeni besë ditën e gjykimit. Kjo pra është gjykimi më i mirë, edhe për juve ka më thonë mas mirëti nëse punon çashtu që thot Allahu Azza wa Jall. Pse ka më thonë për neve mas mirëti? Për atë arsye se Allahi atina i kush mi fal, çka na ka kriju neve, e ka di kush sa mundet me baj, kush sa ka rëndësi, kush për çka është përgjegjës. Do thotë secilin prej neve kur e ka kriju Allahu Azza wa Jall, kofta e mashkull apo kofta e femër, ja ka dhënë detyrat e veta, e kur ja ka dhënë detyrat e veta, atëherë pra e ka mësuar se ti çka mundesh me baj, edhe e drejta jote që kaç, ti obligohesh me këta, ai obligohet me këta.
Thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'an: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd." Çka burrat janë përgjegjësa te grave. Pse? Allahu ka dashur mi dallu këto. I ka dallu burrat pe grave. Edhe I ka dhënë të burrat çka përgjegjësa të grave. Por kur I ka dhënë përgjegjësinë, edhe kur e ka dallu Allahu Azza wa Jall, atëherë ka lip obligime prej burrit. Çfarë obligime ka lip prej burrit? E burrit është që me ushqye gruin. E burrit është me mbulu gruin. E burrit është me u kujdes për banesën. Do thotë çka? Ti do thotë që je I dalluar, po mos je I dalluar, atëherë edhe obligimet janë më të mëdha. Për atë arsye pra Allahu ka njëron dikan e rrit, ndërkan e zbret të poshtë. Dikujt e jep përgjegjësi, dikujt do të me ndëgjuat përgjegjësinë, ndërsa ka ona tjetër që atina çka e ka rritën, atina do thotë obligimet ja ka bëu më të mëdha. Do thotë kur ti vnesh në kandar, apet ato vijnë barabar. Kjo është hikmeti, urësia e Allahut Azza wa Jalla. Për ato arsye pra, duke pas parasysh këto çështje dhe këto gjëra, atëherë pra muslimani kur të hen jetën bashkëtorë, edhe kur të nis punën e familjes, janë disa rregulla, të cilat rregulla duhet me I pas parasysh, të cilat ne ka mësuar dini jon Islam. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'an: "وَانكِحُوا الْأَيَّامَ مِنكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِيهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ." Martoni 33 e juaj. Do thot urdhën për Allahu Azza wa Jall. Ka ardhur që muslimani e ka për obligim me u martu. Edhe këtë urdhën, kush nuk e praktikon, ka dalë prej menhegjit, apo ka dalë prej kolosekit, apo ka dalë prej dinit tonë Islam. Prej asaj që Allahu Azza wa Jall e ka urdhëruar. Do thot na si musliman e kemi për obligim me u martue, pse Allahu Azza wa Jall na ka urdhëruar. Një shoqëni e cila I thën këto parime të Zotit, ajo shoqëni shkon te poshtë. Një shoqëni e cila nuk don me u martue, për parim nuk ka. Një shoqëni e cila nuk don me ndëgjue urdhën e Allahut Azza wa Jall, Allahu ka më shkatërruar. Për atë arsye do thot ka ardhur në për ajete tjera, kur thot, nëse nuk jeni njerëz ju, çka I bani ibadet Allahut Azza wa Jall, Allahu ka më shkatërruar juve, edhe ka më pru disa njerëz më të mirë se ju, çka kanë I bën ibadet Allahut, atina I kosh mi fal. E një prej ibadeteve të Allahut, çka është? Ai do thot martesa. Do thot një prej ibadeteve të Allahut është martesa. Dikush mund të thonë çish është ibadet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur, ka thonë, në çdo gjë njeriu ka, do thot sevap. Ka thonë edhe kur flen me shoqin e vet e ka sevap. Ka thonë ja Rasulullah, njeriu edhe kur flen ka me shoqin e vet ka sevap? Ka thonë po. Me konë se ai shkon edhe flen me një kan tjetër çka nuk e ka vetën me një qa, ka gjuna? Po ka. Bile gjuna për gjunaheve të moja. Prej gjunaheve të moja do thot njeriu me fletën me çana shka nuk e ka një qa. Atëherë ka thonë e kundërta e saj është sevap. Do thot sevapi çka është? Sevapi do thot është pjesë e ibadetit. Për atë arsye pra muslimani e ka për obligim, do thot këtë urdhën të Allahut Azza wa Jall me quë në vend. Për këtë çështje thot martoni 33 e juaja, e nëse ato 33 e juaja do thot janë të lirë apo janë në rob, se përpara ka pas do thot edhe rob, ka pas do thot, nëse janë të lirë apo janë në rob, atëherë çka e kanë për obligim, do thot mi martu, edhe robin, edhe robneshën, sikur çka ka përpara, sot nuk ka. E këtu vjen një problem tjetër. Cili është ai problem? Ai problem është se shumë njerëzi nuk dojnë më martu për çfarë çështje? Nuk dojnë më martu pse thonë nëse martohen pa laka me mujtën e mërujt gruën time. Unë sot nuk kam punë për veti, nuk po muj vetit mi dal çështë, po tash kur ta marr një njeri tjetër, apo do atëra hiç më ai s'ka më mujt me bë kur gjë. Kjo është çka shejtani vjen njerëzve ju ban vezvese. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'an: "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Thot najna ata çka juve ju hap në rrezik e ju furnizojna, po sikur çka ju hap juve, kena më dhonën edhe evladët juve. Do thot mos kujtohet dikush që ai e man vetvetin edhe i sjell vetit pasuni. Jo, Allahu është ai I cili e bën pasuninë edhe i jep vetvetit, do thot çdo gjë, edhe evladët tu edhe riskin do thot Allahu Azza wa Jalla ja. Po në këtë ajet
Allahu azza wa jalla çka thot? In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Me kon thot që janë fukara, me kon që janë dvobekët, Allahu është ai i cili i pasuron prej fadlit tina, prej dhuntisë tina që Allahu azza wa jalla ka. Do thot faktikisht, kur Allahu azza wa jalla ka bën përgjegjës për gruin, ka thonë ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, burrat janë përgjegjësit e grave. A ashtu? E kur ka bën ti përgjegjës, e ka kërku prej teje që ti ata me mirëmbajt, me dhon me hongër, edhe me pi, edhe me veshën, edhe me strehue, Allahu azza wa jall e ka marrë ndërhyjde çka kur të martohesh me ta shtuë di do thot pasunin, edhe çat llogaritë që ne ke pas për veti, me ta dyfishu edhe për shoqin tonë. Po masëne Allahu azza wa jall kur ta çon një evlad, edhe për atë evladin të jep pasuni. Po ta çon çetrin edhe për ata do thot të jep pasuni. Për këtë çështje pra, muslimani asnjëherë nuk duhet të ututën prej fukarallëkit, për atë arsye se fukarallëkin është Allahu azza wa jall i cili e hekën, edhe Allahu është ai i cili e çon rrezikin. Për atë arsye se cili njeri i cili ka dalë sipërfaqen e tokës, rrezikin e ka të garantuar te Allahu azza wa jall. Përsa kur ti sotë të rrezik, kur Allahu mos t'i shkruan më çka më hije në fytyn e tina, Allahu e çon melekul mautin thot, shko merja tina shpirtin. Për këtë çështje vëllazni, muslimani pra e pas ka obligim me martue, po kur të martohet çish mu martue? Do të mu martue në atë mënyrë që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çish na ka mësuar? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ya ma'ashara ash-shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj." O jurini, kush ka mundësi me u martue, le të martohet. Do të urdhën prej Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që kush ka mundësi me u martue, le të martohet. Po për këtë çështje do thotë ka disa obligime, disa kushte, të cilat na e kalon dini jon islam. Obligimi i parë çka është? Obligimi i parë është do thotë me pasën razillëk. Do thotë mes burrit edhe gruas, apo mes çatina djalit e çasaj vajzës ka po martohen. E çka razillëki, i cili do thotë do të më kon prej tudi parëve, është një sen çka përpara e kena praktiku, edhe sot do thotë e praktikohet, por për fat keq ka njerëzit duke kanë kuptuar do thotë bashmir, edhe nuk po din me i komentuar fjalët e Allahut apo traditën tonë të cilën kena traditë fetare. Do të keni pasur kur shko dani kur më quhet dora e Musës, çka thotë? Thotë Allah në emrile pejgamber kaulile. A e ke lip çikën filanit? Po ja kum lip. Edhe ai ta ka dhënë. Killa shka do thonë? Killa fash turqisht, nëse e kupton. Allahën emrin e. Do thotë me urdin e Allahut. A kupton? Pejgamber kaulile, ha? Me kaulin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë me urdin e Allahut azza wa jall, edhe sipas traditës apo sunetit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ja ke lip çikën filanit? Po ja kum lip. Edhe ai ta ka dhënë. Që kjo do thotë ai pëlqimi i parë, i cili do thotë bëhen mes dy çifteve, është çka na kalon dini jon islam, të cilin do thotë hala do me praktikue, pse se çashtu na ka mësuar Allahu azza wa jall, ndërsa muslimani nëse don me çu jetën e vet çashtu që është Allahu azza wa jall razi, atëherë do thotë duhet të mbështeten te fjalët e Allahut, te fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj çka ka? E dyta çka është? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La nikaha illa bi wali." Nuk ka nikah, nuk ka bashkëjetesë, nuk ka përballim. Nëse përgjesi i vajzës nuk është razi. Do thot një vajzë e cila del në derën e huj, ajo kur del në derën e huj do thotë duhet me dalë me përgjigj me pëlqimin e kujt babës vet, apo me pëlqimin e çatina që ka kujdesën tek te sa i ka bën 15 vjetja, 20 vjetja, 30 vjetja, derisa a bën do thotë për mu martuar. Për shkak se dikush ka qenë përgjigj për ta, mos e ka qenë çaj përgjigj, do duhet me marr përqimin e tina, me shku me razllëkin e tina. E çet hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na sot çka jemi modernizu, edhe çka po dojna me hin Evropë, edhe çka i kemi harruar fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po e bona si demode, ose po e bona si sistem i vjetër. Çka ka nevojë do thot me vetën e babën ose me marr pëlqimin e babës, edhe shkon tani kon pa vetë kërkan hiç. Do thot sot ti i cili mendon veç për veti, çështu mendon amanese kur Allahu azza wa jall ta jep një evlat, edhe kur të arrish 20 vjet, e pastaj ai shkon dikun pa
e morë përgjithësinë tonë hiç, ose pa vetë ti hiç, henez kimë morë vesh fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye pra, nuk ka nikah përderisa prindi apo përgjithësi i vajzës nuk është razi. Do thotë kjo është kushti i dytë. Kushti i tretë çka është? Do thotë kushti i tretë është që së paku që Allah në emrile dhe pejgamber kaulile që kanë thonë përpara, apo me urdhën e Allahut edhe sipas traditës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me ndëgju dy veta. Për shka se dy veta janë ata të cilët dëshmojnë përpara njerëzve, edhe dëshmojnë përpara Allahut azza wa jall. Edhe çdo dëshmi në dinin tonë islam do thotë bëhet me dy veta. Do thotë hona e re kur del, do të spaku me pa dy veta. Po kur thot dikush që ka vjedh, duhet më kon dy veta me dëshmu që ka vjedh. Ose kur thot dikush që e ka bën një punë, e vrajti filanin, duhet të spaku më kon dy veta që ka dëshmojnë. Për çdo gjë, do thotë duhet më kon ka dy dëshmitar. Po edhe te niqahi që filani me filanin do thotë u banë në miq, edhe ata çikën e aboni për hajr, do thotë duhet më kon çka spaku dy veta që ka dëshmojnë. Dëshmia çka është? Dëshmia është për me hekën emrat e këqij, edhe me u ngjit emra të mirë. Do thotë kur një njerë shkoni edhe ja lip vajzën filanit, edhe ai filani jep, edhe këto dy veta e shohin atë marrëveshje që e kanë bërë, këto dy veta nesër dalin edhe thonë, a filani ja bën mik me filanin. Edhe filani është dhëndër, kjo filanesha është nuse. Edhe nuk i thonë atë kupton filani që shpithojnë ana aty të keqit sot frajr, edhe asaj femrës apo tonë cila del më shtit rrugës Kullerk. Po çka? Do thotë ato emrat e tyre do thotë nuk janë të mirë fetarisht, por na do thotë kur jemi prish, atë në të këqive ju kemi vënë emra të mirë, ndërsa atë në të mirëve ju kemi vënë emra të këqij. A realiteti edhe e drejta është diçka tjetër. Do thotë filani është dhëndër, dëshmojnë që të dy veta, edhe filani është nuse. Edhe që ajo qik kur vjen nesër të shtëpia e këtina, thotë pas ka ardhur nusja. Edhe ti kur shkosh te shtëpia e sajna, thonë pas ka ardhur dhëndri. Çka do thotë puna e dëshmisë. Pastaj ka edhe një element tjetër, i cili element është elementi i mehrit, apo elementi i niqahit, të cilin element, ata të cilët janë konë armisht e Allahut, edhe armisht e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kanë dash do thot me hukmën prej traditës tonë, duke fut do thot çdo element, duke thonë se që musliman po i shit kanë qikat me pare, edhe po kërkë kanë pare, ku e di shkaje, ato nuk janë hajvan mushite, ku e di shka 100.000 muhabete, të cilat i kanë shpikën kush, armisht e Allahut edhe armisht e dinit ton islam. Ajo çka është, do thot puna e mehrit, Allahu azza wa jalla ka përmendë ka thonë, atu sadukatihinna nihla. Jepjani do thot sadakat apo dhurata, të cilat ju takojnë grave të juaja. Do thot është obligim që burri gryz vet me dhonën diçka. Për çka me dhon diçka? Se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tahabu, jepni njëri tjetrit dhurata, e Allahu azza wa jall e shton dashurinë. Do thot kur dikujt aty jep ndonjë dhuratë, Allahu azza wa jall me çfarë dhuratë e shton dashurinë. E mas shumë ti shka ka nevojë për dashuri, ka nevojë për dashuri mes çiftit të ri bashkëtor. Do thot mes çiftit të ri bashkëtor ka nevojë për dashuri, se me dashuri do thot nisë dieta. E masani pi dashurisë kalon në respekt, e pi në respekt masani kalon në mëshirë. A kemi çon? Do thot ai haxhi baba që e kena të shtëpia në haxhe me haxhinën që e kena. Nuk ka më dashuri. As respekt nuk ka, se nuk i tutut. Po çka ka mëshirë. As mua, bëva një tabletë, jashtë tabletën. Një bardak ujë, një bardak ujë. Çfarë ti loj, kom e të mloj apo nërth, as po nërth, mo çdo punë e bën me mëshirë. Ama në fillim, do thot nuk ka punë e mëshirës, pa punë e dashurisë. Edhe çon jetën në dashuri, e mehri është një prej elementeve çka Allahu azza wa jall e mbjell dashurinë në mesin e të dy palëve. Për këtë çështje bravo. Këtë rregull të madh të dinit ton islam, të cilën e ka urdhëruar Allahu edhe e ka praktikuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur në hadithe kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka zatet një djalë të ri, edhe i ka thonë, "A u martove?" Ka thonë, "Po." A i dhave diçka gruesnore? Ka thonë, "Jo, se s'pata çka më dhon." Thonë, "Shko bile një unaz të hekrit." Një unaz të hekrit që ka blerë dhe që ja gruesnore dhe thuj çka e kije me rast në martesë. Do thotë çka është mehriat. Do thotë një unaz e hekrit. Apo ka pasur raste kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam
e gazetet një djalë të ri, ka thonë, o ti filan, a martohet, ka thonë jo, pse? Ka thonë, s'pu kam shka me dhonë meher gruis. Ka thonë, a e din, ka thonë, kul huvallahu ahad, ka thonë, po e din. Ka thonë, a e din, kul a'udhu birabbil falaq, ka thonë, po e di. Ka thonë, a e din, kul a'udhu birabbin nas, ka thonë, po e di. Ka thonë, a e din, idha zulzilatil ardu zilzalaha, ka thonë, po e di. Ka thonë, shko bartohu, edhe që to 4 sure, mësoja shëqëstonë. Dhe thot burri si burr e ka për obligim, dhe thot burri si burr e ka për obligim që shoqës vet diçka me i dhuru. Kofta ajo prej pasunis, apo kofta ajo prej ditunis. Ama ai si burr do thot do të me investuar te gruaja vet me diçka. Thon ulemaja, kur e kanë analizuar do thot këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një njeri i cili ja mëson shoqës vet që to 4 sure. E mësun, kulu vallahi, kulu rabbil falak, kulu rabbil nas, edhe idha zulzilatil ardu zilzalaha, apo suratul zilzal. Çaj i cili ja mëson shoqës vet që to 4 sure, që ki njeri ka me qu një jetë të lumtër me shoqën e vet. Pse ka me qu një jetë të lumtër? Se mas për herë i ka thënë se Allahu është një. Me cilësitë e veta në të cilat janë përmenda, do të thotë te shka te surja kul huwallahu ahad, apo te surja Ikhlas. Po masanej jam son kulu rabbil falak dhe kulu rabbin nas, sura me të cilat Allahu azza wa jalla ka mësuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me lip mbrojtje prej shejtanëve. E në një shtëpi ku nuk ka shejtan, aty ka bereqet. Ama në një shtëpi ku shejtan ka, aty bereqet nuk ka. Edhe surja Zilzal, për të cilën sure thonë dietarët islam se çaj njeriu i cili e mëson edhe din këtë sure, e ka kuptuar tamam se një ditë duhet me dal përpara Allahut azza wa jall, e çaj i cili e din se duhet me dal përpara Allahut azza wa jall, edhe me dhon llogarit, që do thot kujdeset mirë se çish ka mos sjell do thot me burrin e vet, edhe çish ka mos sjell me gruin e vet. Do thot to 4 sure, çaj i cili mëson edhe ja dit manojnë, edhe çaj njeriu i cili gruas vet, ja mëson çto 4 sure, çiki do thot ka me pas jetë të lumtur, edhe ka me pas dashni edhe harmoni. A kuptu? Për ata që do thot burri duhet me investuar me një sen. E tash, pasi që ka investuar, edhe ka dhon, edhe i ka kry krejt punë të obligimet, atëre fillon jeta. Po jeta nuk është njerëzit që mendojnë, çdo herë pa probleme hiç, jo. Nam këtë dunjë për çka kemi ardhur? Kemi ardhur këtë dunjë për mi kaluar do thot ato probleme. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Thot Allahu azza wa jall, ju kemi qit në dunjë për mi u bë ibtila, për mi u sprovue se cili prej juve ka me punu punë më të mira. Do thot kur dash në dunjë, dije që ke ardhur për më u sprovue. Edhe familja, do thot si familje, në ta ka sprova, ka probleme, të cilat sprova dhe probleme, ti si musliman do thot duhesh me i te i kalu. Qish mundesh me i te i kalu? Mundesh me i te i kalu ato sprova dhe ato probleme, vetëm se çashtu që ka mësuar Allahu azza wa jall, se nëse i praktikon fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë pa dyshim se çato sprova kemi kaluar shumë mirë. Pse? Për atë arsye se jarneki më i mirë i njeriu kush ka thon? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do thot Muhamedi ka thon njeriu i cili ka thon në shëmbëtyra më e mirë e njeriu në sipërfaqen e tokës. Edhe ai mas mirë do thot ka ditë mi bën ibadet Allahut azza wa jall, edhe jetën e vet mas mirë e ka kaluar me gratë e veta. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. A ka pas probleme ai? Po ka pas edhe ai. Do thot ai si Muhammed, si burr më i mirë në sipërfaqen e tokës, si njeriu më i drejtë në sipërfaqen e tokës, megjithatë ka pas probleme. Kur ai ka pas probleme, për neve pra mos folmi. Ashtu që i ka ndodhur një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që një muaj nuk ka fol me gratë e vet. Sa që kanë ardhur sahabët kanë thonë çka u bë? A mos i ke shlu grata, çka u bë? Do thotë se kanë pasur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka punë mirë me gratë e veta, që janë mblegos shumë. E kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas të lashëm me ta, do thotë edhe na pra kena me pas padyshim të lashëm me gratë tona. Ilaçi çka është? Ilaçi është pse na shumë pak e lexojna Kur'anin. Ama me konë si e lexojna Kur'anin, edhe i lexojna çdo ajetet në të cilat Allahu azza wa jall na mëson se çish mos jetë me gratë tona, s'kena me pas problem. Për atë arsye thot Allahu, kur një njeri ka problem me gruin e vet, e nuk është ndëgjueshme, nuk e respekton burrin e vet, atëherë pra çka duhet me bë? Fa'idhuhunna. Mas pari herë duhet me i bën nasihat, me këshillu. Do thot njeriu mirë të me çka? Me Allah. O ti filan, pa pulë çdo po. Qëre ke vonë çet punë, nuk e ke mirë. O ti fisni.
pa hunxhur, pa fisnike. Ulo edhe bisedon. Ajo bisedë ku duhet më konë? A duhet më bëhen midis rrugës me të morë vesh këtë koshia që ki probleme me gruën tonë? Ja. A duhet më bëhen përpara fëmijëve? Ja. Ka një sen. Se cili e ka një dhomë në të cilën flenë me gruën e vetë. Edhe kur bjene e flete e dhoma vetë, e mshela ati qelësin, sëran, e i shlon perdën. Për shka? Mos me të pada një kushti që shka po banë atje. Por jo, nuk ka puna veç mos me të pada që shka po banë. Po edhe fjallet, edhe aja është do të një marë. Për ata syje pra muslimani e ka për obligim, kur ka probleme me gruën e vetë, me ullin edhe me i diskutua ato probleme. Po një njeri i cili nuk i diskuton këto probleme, shka bon, ato probleme grumbullohet. Nja, po mushet. E kur të mushet njëse shka bon derdhër. Si derdhër prishet ajo. Për ata syje pra musliman për derdhër, kur grumbullohen i pastron. Grumbullohen i pastron, ajo do thot puna hec mirë. Ama kur nuk i pastron hiç ato problemet, atë shka bon të një ditë derdhët edhe prishet krejt. Kjo është do thot faza e parë. Po ka dhe një herë, dikujna fjala nuk i ban dobi. Ti i fol një herë pa i smer vesh, i fol 2 herë po smer vesh, i fol 3 herë po smer vesh. Thot Allahu Azza wa Jall, do thot në rend të dy çka do të më bon, fahjuruhunna. Do thot do të më bon hijrat. Çish bon hijrat gruaja? Do thot në asratin ku flen burri me gruën, se secili a martu, do thot për me flet me gruën e vet. Edhe gruaja është martu që për me flet me burrin e vet. Atëherë çka bën, ja kthen shpinën. Ja kthen shpinën, kur ja kthen shpinën, do thot ma gjoja më e urrëtur te gruaja çka është, që burri vetëm ja kthi shpinën. I thot o te filan, filani ka dek për ty. Po pse ka dek? Po për ata që unë të këshillova ti nuk desh të më drejtu, masi nuk desh të më drejtu, pra, atëherë pra unë për ty nuk koksh na burr. Se më kon burr ti më ndëgjon fjalën edhe më respekton. Edhe atëherë një ditë, 2 ditë, ajo do drejtohet nëse është gruaja që ka merr vesh. Po nëse nuk është gruaja që ka merr vesh, atëherë çka na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe Allahu Azza wa Jall ka urdhëruar në Kur'an, fadribuhun. Atëherë do të më përdor pak që shpëtojnë këto modernistat dhunën, dhe me që na muslimat përdormi dhunë ndaj grave tonë. Por ai nuk është dhunë, por është do thot një masë edukative, e cila masë edukative do thot praktikohet e fëmijët, a gratë do thot hinë në rrenin e fëmijëve. Do thot edhe gratë ka dhe njëherë duhet me eduku sikur ka edukohen do thot fëmija. Për ata syje pra prej sunetit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam është që çdo burr te soba e vet e fjetis me pas ka një thupër për mi der aty. Edhe kur nuk dëgjojnë, me thonë këshira, e të pas thuprën atje. Edhe thupra do të vazhdojnë edhe për tyje. Edhe atër e drejtojnë. Por dikan, as thupra nuk e drejton. Që ata shka nuk e drejton as thupra, e drejton shka turpi, marrja. Për ata syje ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fe ilem të stahji, fe fal ma shit. Nëse nuk gjenë marrja, çka dush përna? E kur ti plas njeriu të marrja, atëherë më pjatina s'ka kur gjë. Ama për derisa njeriu ka marrë, atëherë ta njeriu do thot ka hajr edhe ka përparim. El haya'u min al iman. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, marrja është prej imanit, është prej besimit. Edhe zakonisht çdo njeri pi dikujt ai vjen marrë. A më shumë ti pikujt vjen marrë, më shumë ti vjen marrë, do thot prej familjes tonë. Për ata syje do thot ka urdhëruar do thot Allahu Azza wa Jall në ajetet që ka vinë më pas, kur burri dhe gruaja do thot kanë probleme, duhet me gjetën një njerë ka ona e burrit, edhe një njerë ka ona e gruas, edhe ato do thot me gjykue në mesin e tenëve. Pa hajde tulmi, ti kishina problemet. Unë jam të thonë qështu, ajo po thot qështu. E hajde, ju pra, ka zoni qish me bo. Kush anë drejt? A është ajo, apo jam unë? Edhe kur ullën do thot njerëz të cilët një njofin dinin islam, edhe të cilët i kanë frikë Allahut, edhe njofin sunetin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë i thonë atij na burrit që ki frikë Allahut, shko pak më harret të shtëpia, mos u sill si kapadai, ki nevojë të thot me ushqie familjen tonë, më interesu për fëmijët e tu, edhe me adhon drejtën shoqës tonë, për ata syse ajo ka për ti, e jo me maltretuar, do thot bëhet këshillohet muslimani, amëresh. Edhe ai si tjetër musliman si diket frikë Allahut azza wa jall, e pranon çat këshill, të cilën do thot dikush i jep, pse i ka marrë për tani kujna. Por në njëjtën gjë, do thot edhe ajo gruaja e cila do thot ka dalë prej binarëve, i thot ki frikë Zotit, për ata syse burrin e ki tamam me vend, por ti pak e pas ke të pruve, nuk ka kështu të rregullu shtëpinë tamam sikur çka duhet, apo pak shumë jetu folën, nuk pe ja respekton babën, ose s'pe ja respekton nanën, ose nuk pe ruan pasurinë e tij sa duhet, apo e vladin nuk i ki parasysh problemet të cilat ata i kanë mes veti. Po me kon se as kjo nuk sjell dobi,
nuk mujnë mund reqen, atëre shka? Atëre jeta me Zot nuk qohët. Masi nuk qohët jeta me Zot, vjen dhe thot ajo faza e fundit, të cilën ashtë, qka i thue, hesti të shpia jote shko, e unë e pënej të shpia ime. Po që kjo puna hesti të shpia jote shko, edhe unë e pënej të shpia ime, dhe thot pas ka faza, faza e parë që nga me këshilu, faza e dytë me nda prej shtratit, faza e tretë me përdorën ka dhe njëherë masat edukative, me cilat dhe thot që nga shkopi, mase masa e katër shka që nga, dikush për familjes sajnë edhe për familjes tane, me ju hinder mjetë me ju pajtuën. E nëse kretë këto pun nuk bojnë, atëherë do të vjen faza e fundit që ka është me unda. Shkëndamja, të cilën për fatë keq, na muslimant nuk pëmujna me kuptu dhe me morë vesh, edhe kjo i ka rejnët e veta. Qësh i ka rejnët e veta? Do të mas pariher ka një ndamje, e cila është si pasunetit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e na jemi muslimat dhe të tona do të mi bon si pasunetit, edhe ka një shfardamje, e cila nuk ka pisunetit heq, e cila është prej bidatit. E na i kena thonë vetit musliman, po. A i kena thonë, shka e dëgjojna urdin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po. A kena thonë si çdo bidat është risi, çdo risi e çon njerin në xhehenem, e atëherë pro, edhe te damja do të më thonë pak ma me usul, do të më thonë pak ma i matër, edhe do të me ditën punë të mirë, me i quën në vend. Qysh do të muslimani me ndashës në vend? Kjo është një ders të cilin do të me ditë se cili musliman, e inshallah asnjëherë nuk i ban puna vaki. Do të me ditë se cili musliman, po inshallah asnjëherë nuk i ban puna vaki. Se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej gjonave ma të urrejtura, të cilën Allahu azza wa jall e ka bën halal, a din cila është? Talaki. Të thotë shkurorëzimi, me shluë shoqen. Çta Allahu shumë e urrej, po megjithatë e ka bën halal. Po çysh na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur njeriu i ka përcen këtë fazën, e qilloj, u nda për shtratit, do thotë deshti me eduku, su edukue, edhe hini dikush tërmjet nuk u ndreq, atëherë çka bëhen? Ka një sen, çka gratë dallojnë prej burrave. Me çka dallojnë gratë prej burrave? Është një dietar i Egjiptit, ata burrat të cilët nuk falen, i thonë ju, mos koshi me menstruacione. Se veç gruaja kur është me menstruacione, nuk falen. Nuk fal namaz, ha? A kuptu? Dërsa, nëse s'ka menstruacione, do thotë duhet më fal. E këtë çështje do thotë duhet me pas parasysh. Çka duhet me pas? Do thotë duhet me pritën kohën kur asaj i kalojnë menstruacionet. Pasi që t'i kalojnë menstruacionet, atëherë moti nuk flen me ta. Me shoqën tonë më nuk flen. Atëherë e ul, aty nga edhe i thu. Oj ti fisnike, unë ty të fola. Edhe të ndajta prej shtratit. Edhe përdora forcën, e bona idiot. E kallzova të thotë e prisha të burrnin deme, se nuk ka burrnim jam shu një gruas, një shkop ose një shpull. Do të prisha në burrnin për më kon bash. Ja pasën e shka e hupa dhe ftyrën teme që ka shkova e kallzova këshirë që kam problem me ty ose i kallzova babës tanë ose ti i kallzova babës tanë. Do thot, edhe kjo nuk boni dobi, pisodit ti je e shlume. A kemi qarë? I thue të thot, je e shlume. Fjala je e shlume. Ose arabëshe, ente talik. Apëton ti do thot je e shlume. Nuk thot 100.000 herë. 100.000 herë ti je e shlume. Po një herë thot. Ti je e shlume. Edhe ajo pisha ti momentit, do thot, ashtë e shlume. Nuk ka më gruja e jote, do thot. Ashtë e shlume. Kjo ku do të menet kur shluhet? Do të menet të shpia jote. So, thalathet e kuru, thot Allahu azza wa jall, do thot, do të menetet, so, 3 pastrime. Do thot, 3 pastrime. Ka përcen faza e pastërtisë po vin menstruacione. Ka përcen faza e pastërtisë po vin menstruacione. Ka përcen faza e pastërtisë po vin menstruacione. A kemi qartë? Do thot 3 pastrime do të benete te shtëpia jote. E kur të bëhen 3 pastrime, do thot ka përcen një muj, ka përcen një muj, ajo kur të konë të shpia jote aty, ti hiç nuk tra pishman. Do thot nuk u bone hiç pishman, kur të ka përcen 3 muj, edhe ti s'ke flet me ta hiç, atëherë e merr për dorë edhe e çon te baba vet. A kuptu? A na çish e praktikojnë vëllezër?
A e praktikon që metodë danikush. A keni një danikush ka e ka shlu gruën e vet në çet mënyrë. Me prit tek 80% në stacionet, po mase me ul, me thon ti e shlume, e mase me net të shtëpia vet 3 muaj, mase mas 3 muajve me çu te baba vet. A e keni një danikan? Ha? Kërka nuk e keni një. Për çka? Për atë arsye se na jemi veç 5% muslimanë. Do thot Islami është 100%. Ama na piçatina Islamit e kena kuptuar Islamin 5% veç. Ama 95% për Islamit nuk e kemi kuptuar. E sidomos jetën tonë, do thot të cilën e jetojna me gratë tona, do thot shumë pak e kemi kuptuar. Inshallah Allahu Azza wa Jall na drejton e na udhëzon ka hajri. Amin. Për çka janë çato 3 muaj? Janë 3 muaj për çka? Për atë arsye se Allahu Azza wa Jall ka në Kur'an ka thonë: "At-talaqu marratan, fa imsakum bil ma'ruf aw tasrihum bil ihsan." Ka thonë talaki apo shkurorëzimi është 3 herë. Do thot çfarë rëndësi çka Allahu Azza wa Jall i ka dhënë punës ndërmjet burrit edhe gruajës, nuk e kalon vetë partën më kputën. Sikur kanë gjyqjet e Evropës, sikur kanë do thot sisteme tjera. Po jo. Ti gabove një herë, nuk të beginis e shlove. Po masanena nejtë 3 muaj ditë tha po kanalve po ne kanë fëmijë. Po filan kohën e kena pas mirë. Ka dhe një herë akone në dëgjushme. Edhe mrena qatinve 3 muajve, hitum tek, a mërë vesh, edhe i rave pishman, ki drejt me këti. As nuk ki drejt me shku me morë krosqi 3, as një qah 3, as dëshmitar 3, janë ato dëshmitar që ka në konë të maqmi të vazhdojnë. A masit ka përcejnë 3 muaj, ja, mua të herë do të ekran, me shku me thonën, Allah dhe mrile pe Amer Kauline. Sa pelip duratën që ka që pelipin. Pse se e patin dore shlove që daj ma, ki mu denu për zditja. Do të dënime edhe obligime tjera. Ama 3 muaj, Allah e dha fat, mërëna 3 muajve, të më tek tija, ajo u përmësu vëndreq, ato në ki drejt do thot me këtijet e masë. E kur ndodhit do thot njëherë, masën e shkoj jeta, ajo apet u këthi në dvetën. Ja apet jetën metode përdore e shlove, sa u banën 2 herë. Kur bohën do thot 2 herë, atëherë mo me 3 herë, ose ki me mojtën, ose ki me shluar. Po 3 herë mo nëse e shlon, atëherë mo nuk ki drejt me martu qatë gruje, pa mos e martu da një kush tjetër. Që kja është dini jon i pastër islam, i cili qash shumë rëndësi i ka kushtuar punës martesës, edhe jetës familjare, sa që nuk e kalon mi herë vetë parën më putë, pa e para, po e dyta, po e treta, inshallah mos po drejtohet. Po nuk drejtohet, e në 4-ën, atëherë kur ta marton nga një kush tjetër, ti ka me tardë i nati. E kur vjen i nati, atëherë për dyti desh martoj desh mos e marton. Masi ta shlon ai i pari, do thotë nëse nuk ka jetë mirë me ta. Po këto janë raste të cilat shumë pak ndodhin. E tash, kur ndohen, çish do të mundo? A do të mundo me shku te jonki e te petki? E mi thonë gosakash, dhe gosakam. Ti gosakash, dhe gosakam. A që e kanë musliman punëta? Ja, si kanë musliman që shtë punë. Po muslimani që ka punën? Ka dalë, na për nga bo një qak, kina pas dëshmitara, po përshkojna për thina që dhe dëshmitara. Neve na ka bo një qak filan hoxha. Shkojna ta thina që filan hoxha. A që e filan hoxha, kur ka bo një qak, dhe thot, nuk pas ka dit me të bo një qak. E qëtaj, nuk po dit ka ti me shkorrizu, po desh ka me shkorrizu kush, janë ke dhe petki. E pse pra atëherë nuk lipe për jonkit dhe për petkit me të bo një qak, po deshi mu bo një qak me hoxha. Po vallai desha mu bo një qak me hoxha, se ka thonë Allahin Kur'an si mos bosh një qak me hoxha, e ki njësoj sikur me fletën me atë grujën që ka është në rrugë. Po edhe munda me grujën tone, me jonkin e me petkin, është njësoj sikur mu bo sikur ai qafiri. Pse? Për atë arsye se nuk e praktikove ligjit e Allahut edhe urdhat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. A u kuptu? Sikur çka do thotë një qahi obligim, çashtu edhe shkurëzimi është obligim. E çast shkurëzim kush duhet me vnu kushte? A do të më vnu ti si burr, se je më i fort, apo duhet me vnu ajo si gruaja që më e dopt? Ja. Asnjëri do thotë do vnojnë kushte. Për çka? Për atë arsye se njeriu kur është i smut, nuk mundet vetit me dhoni leksia. Po duhet me shku te doktori, e doktori me kontrollu, e ja mot për disakin, e masë ne e këshir, a ka sheqer, a s'ka sheqer, e masë në fund ja këshun diagnozë, do thotë ti duhet me t'i dhonëm qësi lloj ilaç. Ti do thotë faktikisht je i zemrum shumë. Edhe ajo është e zemrume shka po ndohet. Tu dit jeni të smut. Mes juve kush gjikon? Gjikon do thotë kush? Hoxha, i cili do thotë nuk ban pa drejt as tyje, po nuk i ban pa drejt as asaj. E çki hoxh me shka punon?
nuk punon me qefin e tina, po punon me fjalët e Allahut edhe me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por dinsuzi, çai I cili nuk ka din, kur vjen I hoxha I thot, "O Allah, ty takon që më ia dhon mehrin, edhe ti obligohesh çështu, edhe ajo vajza do thot kur ta merr atë mehrin, apo ai përgjithësi I vajzës kur e merr, në fillim nuk e kanë pas mehrin e madh, po e kanë pas të vogël shumë, ai vjen edhe thot dani fjalë me të cilën e ranon hoxha, edhe ranon fjalë Allahun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Allahu azza wa jalla I drejton ata njerëz edhe do thot nuk bën do thot idiot. Sikur çka ka pas raste kur ka shku hoxha I ka nda, e I ka thonë ty takojnë 5 lira, edhe takojnë 3 muaj edhe ditë, ka thonë që janë ti t'ja 5 lira, a kiti me ma dhanë muaj një motër sikur që e ka ndonë me motrën filane. Këto fjalë kush I fol? Këto fjalë I fol vetëm se çaj I cili janë dinësës, I cili nuk e ka kuptuar dinin e Allahut azza wa jalla tamam. Por dini I Allahut çka është? Dini I Allahut është që kur dohen me adhanën niqahin e vet, të cilin e ka pasën në fillim. Edhe me u përgjigjen do thot për fëmijën, të cilin e ka ajo. Për atë arsye se ai fëmia është I joti, ti do thot dush me veshë dhe me mbaf. Po nëse duhet më dhon xhi, do thot dush më ia pagu edhe xhinin, do thot duhet më ia pagu, do thot edhe çka e rri. Krejt këto gjona janë të cilat Allahu azza wa jall na I ka shpjeguar neve në Kur'an. Po letë që na I ka shpjeguar, po ka zbrit komplet sure. Suratul Talaq, sura e shkurrëzimit, e na ka kallzu kush çfarë obligime ka. Por ne kur na bjen mirë e çojna me Kur'an, e kur na bjen keq e çojna me janko dhe me petko. Këta njerëz të cilët kur I bjen mirë e çojnë me Kur'an, e kur I bjen keq e çojnë me janko me petko, këta njerëz çka janë? E tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Apo boni sikur ata jahudit të cilët e kanë besuar një pjesë të librit edhe e kanë mohuar një pjesë të librit. Çaj deri I cili një pjesë të librit e beson e një pjesë të librit e mohon, këtë do thot është jahudi. Inshallah Allahu azza wa jall nuk na ban prej tyre, e inshallah na ban burra të mirë, të cilët do thot punët tona, jetën tonë bashkëtorë e çojnë çështën që na ka mësuar Allahu azza wa jall. Po nëse Allahu na ban ibtila, inshallah Zoti nuk na ban ibtila, atëherë do thot edhe munda çështën që na ka mësuar Allahu edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këtë dokuri për fat keq, të cilën nuk po e mësojna, për atë arsye se nuk po lexojna Kur'anin, edhe nuk po lexojna sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, për atë arsye po na ndodhen kësaj lloj probleme, të cilat probleme më të mëdha po ndëgjojna shoqërinë tonë, filani u martua dhe e shloi. Pse e ka shlu pa kur një çfarë sebeb, pa kur një çfarë arsye, pa kur një çfarë gjaja që ka bunët me lidhë dhe thot jetën bashkëtorë. Për këtë çështje pra, e lusë Allahun azza wa jall që Allahu më shtu dashurinë mesin e muslimanëve, edhe më shlu respekt mesin e muslimanëve, edhe më shlu mëshirë mesin e muslimanëve, e jeta e tyre më konë që ashtu sikur ka qenë jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me gratë e tina. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. A vobol, a bana mos mo idhnu, a pëtan. Unë kam e folë, ama ju mos mo idhnu, a pëtan. A ban qështu? El muslimun ala shuruti, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, muslimanët janë me kushte, me ato kushte. Jo I ne shumë kallavallac të gostivar një gjë. Unë jam vesh një ashtaj pish kupit. Me dash mu për la ju më rraj. Ama me dal me ta vet atëre se di jap shumë. Çfarë kështu ka një sen. Masi që juni ka lavallac, e unë jam veç vetë, nëse e foli të një laft keq, ju prekni. E unë e përdu me foli një laft keq, ama me kusht nëse nuk prekni. A ban? Para se me foli atë lafin e keq, përdu mi u kalzu një mesele. A keni ndëgju për një çfarë khalife I madh I muslimanëve, I cili e ka pas emrin Harun al-Rashid. Harun al-Rashidi. Dhe a kon khalife me zonë, me emër. Po le që akon khalife, pa akon njeri I cili e ka dash dituni. Sigur jo që ka e do një dituni, krej. Se mos me pas dash dituni, s'kishe arë që do, në kuptum. Do të keni dash edhe keni arë, Zoti është problem. Me gjenet. Me dash dituni. Jo gjithse cilit Allahu azza wa jalla ban nasib, vallahi. Nuk keni veç ju në gostivar këtu ka, mashallah, sa veta jeni. Këtë gostivar muslimanin. Ama ju, vallahi, ju ka dash, ju ka pruma këta. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men yuridillahu bihi khairan yufaqqihu fi din. Çatina shka Allahu ja don të mirën, ja ban nasib me mor veç din. Wallahi, nuk ka mirësi më të madhe se sa me mor veç din. Tamam. Sa për shembull musliman, muslimanë që
me pas marrë vesh se çish lohet gruaja. S'ki sharteve të ndamin. Se nuk ka njeri I cili e man 3 muaj ditë për në vetë të shtëpia, edhe nuk thotë hajde këta edhe një herë. Këtë rregull kishte pa vetë Islami e ka. Ama për atë se na nuk e kemi çdo rregull, e shtojna gruajën e mo I lojna fëmijët tonë jetim. Ama me pas këtë rregull që na ka mësuar do të dini ju në Islam, s'kishim me pas këtë problem. A këtë rregull kush ta ban nasib? Ta ban nasib që Allah ta ka dashur mirën që për më mësu këtë punë. E çki Harun al-Rashidi nuk I ka pasën selin e vet në Medinë. Se kur ashtu e do thot shteti Islam, do thot ka ndalë për Medinës, e një kohë gati kanë pasur do thot selin në çet Irakin e Sodit, do thot kanë të zhvillu lufta. E muslimanët kanë pas probleme në Irak e mos fola për amerikanët. Frek Allah kam I hek për ati të kupton, por elhamdulillah ka shni atë që me pasë sa e kanë atë zajfllëkin e vet. A kemi çfarë? Kur ka ardhur në Medinë me vizitu xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për ata thjesht se 3 xhamia janë që kanë ndonjë ki drejt me shku me I vizitu. Cilat janë ato? Mesjidul Aqsaja, çka për fat keq që kanë dorë Jahudit, është xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe është çapja. Edhe në këto 3 xhamia se vapet ndryshojnë. 500 se vapet për një namaz janë Mesjidul Aqsa. 1000 se vape janë të xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 100.000 se vape janë në çabe. Për ata që njerëzit hakatin ka 10 vjet, 15 vjet me mbledh parë me shkuë në çabe, me shkuë mu fal, pse se vapi madh shumë ota. E ka ardhur Harun al-Rashidi në çabe, kur ka ardhur Harun al-Rashidi në çabe, në atë vakt a kanë një dietar I madh I cili është edhe themeluesi I mezhebit, që e quajmë mezheb Malikia. Keni dëgjuar për mezhebin Maliki? Ha? Thënë të Allahu xhallahu për para 4 mezhebe janë hak. Mezhebi Hanefi 1, masën Maliki 2, po masën Shafi 3, masën Shka Hanbeli 4. Ato që këtë batil janë ato. Nuk ka çështë, ka edhe që kanë hak, po si kanë lexuar, si kanë parë, I kanë lënë me 4. Po edhe me 4 banë këta. Çiki dietari I madh. Çiki Imam Maliki, a kon shumë dietari I madh edhe njoft I mirë I hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe traditës banorëve të Medinës. Po për më kon dietar I madh, dush me pasbo diçka, me dal në shesh, e vepra jote. E çish ka dal zoni që ti na shka kon dietar I madh, çish ka dal në shesh? Është shumë interesant. Tregohet për ta në kohën e tina se një gruaje duke e lënë xhenaze, a bën vesh, ju pas kanë gjitë dora për xhenazën. Të raksh, ju kanë gjitë dora. E kur e kanë gjitë në dora, hakat me shkep, së me shkep dorën, atë pi xhenazën. E shtaj prit me dal xhenazja s'ka, prit s'ka. Kur hin mrena kur këshirin, ju kanë gjitë dora. Bin hall, çka me bën? A me prej xhenazën, a bja prej kësaj dorën. Shkojnë vetin njerëzit apo thotë, s'po di ç'është me dhon xhenaz. Me prej xhenazën nuk ban. Se nuk ban do thot me damtuar, do thot njerin e vdek. Po me prej njerin e gjallë, ç'është me prej njerin e gjallë. Ka sebeb pse mu prej njerin e gjallë. Vetin dietar nuk di, shkojnë e vetin Imam Malik. Çka, ha? Kur shkojnë e vetin Malikin, thot shkoni vetë çat gruajën, çka fon mrena ti te la xhenazën. Çka ka menum çat vakt. Kur a fon te la xhenazën, hinë vetë ta bueta. Thot ti kur keve te la xhenazën, çka keve te menu? Valla tha, unë kur kesh te la xhenazën, kesh të thonë, ku për ti, ku ki me shkue, po kurva e madhe që e kon ti. Edhe thojnë, vallaj që shtu pas ka thonë. Thot Imam Maliki, shkoni vetëne, ajo shka pas ka thonë për xhenazën që ja kon kurve madhe. A e ka pa dhe njëherë të bon kurvni? Për mi thonë dikuna që e kurvar, ose që e kur, dush me pas pa, me sytë e tu. Shkojnë e vetin, a e ke pa dhe njëherë të bon kurvni? Jo se ku po shka në thonë njerëzit. Masi se ke po shka në thonë njerëzit, dush mi hongë këtë edhe të shkopi. Dhe thotë, kur kanë gjithë që dikujna, da një laf, shka se ke po me sytë e tu. Po leje që si ke po, se për kurvni duhet 4 parë me po. 1, 2, 3, 4 veta, qëto? Me pas po filonin duke bo kurvni, atërë duhet me thonë filonin ta kurvar, e asaj qenës me thonë kur. 4 ku ta shojnë, ama ku ta sheve që 1 ose 2 ose 3, nuk pranohet dëshmija. A kemi qanë. Thot shkoni jep janë 80 shkopi. Ja opin 80 shkopi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
kur bati të rrejtit që prap, ju shkepët dora. A kemi qo? Ju shkepët dora. Kur ju shkepët dora, thojnë njerëzit, për fikin që e ka pasit, për diturin që e ka pasit, thojnë të resa ashtë Imam Maliki në Medine, ma fetva nuk jep kërkush. Ki veç du të me dhonë fetva. Edhe qohën njerëzit pikejt dënjojës. Ka pas musliman në atë a në atë dhe thot, musliman ka pas tek të erti, në Kinë, hebele, tek të erti të nanë në Turki, a mërvesh e ka pas musliman tek të erti, ketë Afrika akon musliman, dhe thot, akon Shponja ketë musliman. E vinë, apëton, prej Tunisit. Tunisia, ashtë 5.000 km lartë për Medinës. Edhe i kanë tregaditën 100 pyetje për Imam Maliki. E për atin me 100 pyetjeve, përgjigjet vetëm 4 pyetje. Për 100-ve, 4 pyetje përgjigjet. Që kja imam shumë. E i thojnë ato djetarë. Qish kina më këtina atë popli jonë ato ti qfar hoxhet madh dit, e na ti kina parashtu 100 pyetje ti, veç 4 gjevapa i ke dhonën. Qish kina me thonë atyre që Maliki s'ka dit me thonë gjevapa. Ka thonë shkoni thuni atëve. Maliki nuk don me hin xhehenem se me pi juve. Amërveç. Thuni lirisht që unë nuk përdu me hin xhehenem se me pi juve. Çdo 4 i di, çdo shko jep një gjevap, çdo qerat nuk i di, ato nuk hin xhehenem se me pi tani kujt. Ama na çka? Na sina asta i thoni vogël i Maliki da vogëton, edhe ke gjevap dina me thonë. Zdina të na me thonë se di, ke dina me thonë gjevap. E për ata syet që akon që ki Maliki shumë hoxh i bad me emën, a që kush edhe khalifja i muslimanëve, Harun al-Rashidi, me shku me ngu ders të aj. Edhe kur a që me shku me ngu ders, mret një tani, që shmboj ders? Ha? E qojnë policinë. Shkoni me me hoxhën, apëtën. Thënë në hoxhën, apëtën, le të vere të unë, apëtën, le të më kalzoj ders. Edhe atër ka pasë shështu, jo veç tënë. Dhe sot kjo tradit, ashtë primati, apëtën. Edhe shkojnë dy zapti, ku shkojnë dy zapti, apëtën. Allo, kosha filan fisteki. Shka dhoni? Për nga ka qu, thot, khalifja me të morë, thot, me shku, thot, mi kalzu ders. Imam Maliki, apëtën, jo që akon alim, pa akon edhe burë, guzimtar. Ka thonë, shko, thuj, atina Harunit, Harun al-Rashidit, khalifës muslimanve, thuja një laf, el ilmu juzar, wala jezur. Kja shkale Imam Maliki. Ditunia vizitohet, e ditunia nuk shkon kërkan me vizitu. A kemi qa? A vjen fakultetit e shpia neve me në mësu? Nuk vjen, për na do të me shku të fakultetit. Dhe thot, klasa a vjen të na? Nuk vjen, na do të me shku në klasë. Po këtë qështje, khalifja i muslimanve Harun al-Rashidi ka kuptu shumë mirë. Ka thonë ka dalë se mirë e ka. Për një me. Unë e përdu dituni, unë e ka me shku. Taja këta. Edhe qohën, edhe shkon. Ke Maliki. Kur shkon? Maliki dhe thotë sigur djetari ma, i ban hizme, khalifja i ka, kretari i shtetit, mërvesh, muslimanë. Mas i bojnë ma bete, i e kafe e sen i kretë, thotë apo do që ta ilëm, po, e që që ta i piksaj karikës, unë që ti poshtë, unë e pënej nartë. Talebja do thotë do të menej poshtë, hoxha do të menej nartë. E qohët Harun al-Rashidi, khalifja i muslimanëve, unë gjithë poshtë, edhe Maliki nen, këto i ka zonë dersin edhe shkon të shpia. A u kuptu? Kur një khalife i madh i muslimanëve, ashtë unë poshtë, edhe ka ngu dersin, edhe ka shku të shpia, atëherë pra, kritika për neve shka me.